Me hirin e Zotit do të lexojmë tani nga Dhjata e Re tek zbulesa. Tek zbulesa, kapitulli 3, zbulesa se Apokalipsi i shfaqur Gjonit. Kapitulli 3, paragrafi 7, letra e 6 drejtuar kishës së Filadelfis. Zbulesa, kapitulli 3, paragrafi 7. Dhe angelit të kishës së Filadelfis shkruaj, kështu thot i sheti, i vërteti, ai që ka qelsin e Davidit, ai që hap dhe askush nuk mbyll, dhe mbyll dhe askush nuk hap. Unë i njoh veprat e tua, ja të vura për para një derë të hapur që asnjëri nuk mund të mbyll, sepse ke pak forcë dhe e ruaj të fjalën time edhe nuk e mohove emrin tim. Ja, unë do të dorëzoj disa nga sinagoga e satanit që e quajnë vetën judejnë dhe nuk janë, për gënjenë. Ja, unë do t'i bëj të vinë dhe të binë për mbys për para këmbëve të tua dhe do të njohin se unë të kam dashur. Sepse e ruaj të fjallën e durimit tim, edhe unë do të ruaj ty nga ora e sprovës që do të vinë mbi gjithë botën për të provuar ata që banojnë mbi dhe. Ja, unë vinë shpejtë. Mbaje fortat e që ke që të mos të marrë ndo kush kororën tënde. Kush fiton do t'a bëj shtyll në tempullin e Perëndis tim dhe ai nuk do të dalë më përjashta. Dhe do të shkruaj mbi të emrin e Perëndis tim dhe emrin e qytetit të Perëndis tim të Jeruzalemit të ri që zbret nga qielli nga Perëndia im dhe emrin tim të ri. Kush ka vesh le të dëgjoj atë që frymë u thot kishave. Dhe angjëllit të kishës në Laodice shkruaj, këtë thot Ameni, dëshmitari besnik dhe i vërtet, fillimi i krijesës së Perëndis, unë njoh veprat e tua që ti nuk i as i ftoht, as i ngrot, do të doja të ishe i ftoht ose i ngrot, për mbasi je kështu i vakët dhe as i ftoht e as i ngrot, unë do të vjell nga goja ime, sepse ti thua unë jam i pasur, u pasurova dhe s'kam nevoj për asgjë, edhe nuk e di se ti je qyqar e miran, i varfër dhe i verbër, i zhveshur. Të këshilloj të blesh nga unë artë të kulluar në zjarë që të bësh i pasur, edhe petka të bardha që të vishesh dhe të mos duket turpi i lakuriqësi sate, edhe vajos sytë tu me kolirë që të shohesh. Unë të gjitha ta që i dua e qërtoj dhe ndëshkoj, prandaj i zelshem dhe pendohu. Ja, unë që ndroj të dera dhe të trokas. Nëse dikush dhe gjënzërin tim dhe të hap deren, unë do të hy të ka i dhe do të ha dark me te dhe a i me mua. Kujt fiton do t'i jap të ullet me mua mbi fronin tim, si kurse edhe unë fitova dhe ulla me atin tim mbi fronin e ti. Kush ka vesh, le të dëgjoj atë që u thot fryma kishavet. Amen. Në qoftë se është mrekulli e madhe, se Perëndia zbuloi duke u drejtuar tek Kiri, duke u drejtuar me emër të tin, për para 224 vjetësh se sa të bëhej, veprën që Perëndia kishte përgatitur për te, dhe e bëri kokë dhe jo bisht, duke i dhenë pushtetin e plot dhe forcë, duke e njohur se është një njeri i cili me të vërtet është shërptor i ti, për këtë arsye edhe e vajosi dhe e quan të vajosur të tin. Nëse kjo është një mrekulli e madhe që Kiri e përmbushi, sepse kishte ato karakteristikat të bukura, pra duke vepruar në vend pa hezituar as pak dhe duke e përmbushur plotësisht dhe duke e bërë fjalën e Perëndis. Kaq mrekulli më e madhe do të ishte nëse qoftë se ne e hapim fjalën e Zotit tek përsëri profeti Isaia kapitulli 60, kapitullin 60, të shohim pas 2800 vjetësh,
të shohim se çfarë profetizon për ditët e sotshme tani, për ditët tona, me hollësi të plot profeci. Profetizoi me emër 224 vjet përpara se të lindte mbreti Kir. Profecin që Perëndia e bëri me gojën e Isaias. Dhe pas 2800 vjetësh profetizon për kishën apostolike që do të vijë Krishti ta rrëmbejë. Dhe lexoj. Qohu kapitulli 60 tek Isaia nga fillimi. Qohu shkëlqe sepse drita jote ka ardhur dhe lavdia e Zotit u ngrit për ty. E lexojmë përsëri. Qohu shkëlqe sepse drita jote ka ardhur dhe lavdia e Zotit u ngrit mbi ty. Dhe vërtetohet kjo profeci, kjo fjalë me anë të apostullit Paul te letra drejtuar Romakëve, duke thënë tek Romakët kapitulli 13 paragrafi 11. Dhe këtë aq më shumë do të bëjmë duke ditur kohën, sepse tani më erdhi ora të zgjohemi nga gjumi, sepse shpëtimi ynë është më afër se kur besuam. Nata u thye dhe ditë u afrua, le të flakim pra veprat e errësirës dhe të veshim armët e dritës. Dhe vazhdoj tek fjala profetike e mrekullueshme të Perëndis që profetizoi me anë të profetit Isaia tek kapitulli 60 që ishim. E përsërisim përsëri. Qohu, zgjohu o i përgjumëri. Ky është urdhëri për ditët e fundit. Kujtoni pak 10 të virgjirat, që të 10-at i zuri gjumi, kur u dëgjua zëri, ja dhendri po vjen, dilni që të takoni atë. Qohuni, shkelqeni, drita jote erdhi dhe lavdia e Zotit u ngrit mbi ty, sepse terri mbulon tokën dhe një errësirë dendur mbulon popujt. Kjo bëhet me 7 vjeçarin e Antikrishtit. Së pari do të qohet pra kisha, do ta bëje Perëndia të lavdishme këtë kishë, të lavdishme, të përkryer, pa rrudh, pa tenmet dhe pas një njoll, do ta rrëmbej dhe pastaj në të njëjtin moment pas rrëmbimit të kishës kur mëkati ta rrije kulmin, errësira do ta mbulojë gjithë vendin dhe errësira dendun gjitha popujt. Por mbi ty do të ngrihet Zoti dhe lavdia e tij do të duket mbi ty. Kjo është ajo që presim që të bëj Perëndia. Dhe popujt kombet do të ecin në dritën tënde dhe mbretrit në shkelqimin e daljes sate. Ngrej sytë tu rreth e qark dhe shiko, mblidhen të gjithë dhe vinë tek ti. Bitë tu do të vinë nga larg dhe bijat e tua do t'i sjellin në krah. Atëherë, tek paragrafi 5, do të shikosh dhe do të jesh i kënaqur dhe zemra jote do të rrah fort dhe do të hapet sepse bolleku i detit do të vijë te ti, pasuria e kombeve do të vijë tek ti. Kjo është profecia që erdhi koha ta përmbush Perëndia, që ta përjetojmë në fund të brezit të fundit. Pasi në 1948 u mbledh kombi i Izraelit dhe u bë përsëri shtet, por tani ajo që kërkohet është, sikur se e përshkruan tek zbulesa fjala e Perëndis, shkruaj të gjitha sa pe dhe e pa Perëndinë plotfuqishëm. Të gjitha sa janë kishat dhe gjendjet e kishave në ditët e fundit për para rëmbimit të kishës dhe të gjitha ato që kanë për të ndodhur pas këtyre në zbulesën në mënyrë të holësishme që i përshkruan. Por ajo që ka rëndësi të dashur vëllezër dhe motra është, sigurisht që Perëndia na vendosi në një kishë, kjo këtu, për ne këtu, për ne, me kjo kishë me problemet e saja, me bekimet e saja, me kërkesat e saja, por problemi është se si e menaxhojmë bekimin që Perëndia ka bërë në mënyrë që sot të jemi në këtë kishë, në kishën e ditëve të fundit që Perëndia ka si qëllim ta krijojë përfundimisht dhe në fund ta rrëmbejë.
si pra e managjojmë veprën e Perëndis në jetën tonë. Dhe mundësisht për jetën tonë personale do të shohim, duke u marë bazë fjallën e Perëndis, të gjithë se cilin nga ato që kolosin që janë engjëj të kishës. Dhe në përmjet kësaj, do të shohim fjallën e Perëndis për ate dhe për gjithë se cilin nga ne. Flet për kishën e Laodices. Kishën e Laodices të cilin Perëndia e bekoi shumë, sepse çdo dhënje e mirë, çdo dhuratë e përkryer nga lart vjen që zbret nga ati drita vet. Një kishë plotësisht e bekuar, e cila me të vërtet u bekua, me të vërtet u pasurua, mori pushtet dhe forcë dhe të vetmen gjë që ka të nevojshme mbi të gjitha, ka të nevojshme për Krishtin të ketë. Por si qëndroi engjëlli kësaj kishet? Si e managjoi bekimin që Perëndia i dhuroi? Dhe kjo është një shembull që ti largohemi, jo që ti afrohemi dhe të ngjajmë. Vjen Perëndia dhe e viziton në bekimin e madh të bekimit të Laodices dhe i thot: Perëndia i njoh veprat e tua. Ti nuk je as i ngrot dhe as i ftoht. Fatkeqësisht je i vakët. Dhe do të shohim çfarë do të thotë kjo në vazhdim. Për këtë arsye thua, nga që je i vakët, thua në veten tënde se jam i pasur, jam pasuruar dhe nuk kam nevojë për asgjë. E di shumë mirë se çfarë bëj. Nuk kam nevojë për as kërkend, nuk kam nevojë për ndihmë. Por nuk e kuptuar se je i përvuajturi. Fjala personale kjo tani. Se je qyçar, mjeran, i varfër, i verbër dhe i zhveshur. Nuk ja thot të kishës e Laodices bariut, por a thot të gjithë njerëzve që janë të tillë. Cilat janë karakteristikat e të vakëtit? Janë ato që i mungojnë. Për këtë arsye thot Zoti, të këshilloj se pari të blesh nga unë arë të kulluar me zjarë, në mënyrë që të bësh i pasur. Kullari e ari i kulluar është fjala e Perëndis. Dhe fjala e Perëndis thot: këto studio, në këto qëndro, dhe atëherë përparimi ju do të jetë i dukshëm tek të gjithë njerëzit. Në qoftë se është paksuar apo është ndaluar studimi i shkrimit, atëherë u futën në këtë kategori të këtij engjëllit të kishës së Laodices. Për ty personalisht, ose për mua personalisht është kjo. Në që se dikur studioje, kurse tani është ndaluar, është paksuar, ose mendove me të keqen, se i njofë dhe i di të gjitha gjerat, së është nevoja tani me të lexoj, u fute në gjendjen e vakët. Ose, në qoftë se lexon fjalën e Perëndis, vetëm për të predikuar, je në gjendjen e vakët. Perëndia e fjala e Perëndis nuk është as për të predikuar, as për ta mësuar, por është për të ushqyer shpirtin ton, sepse është shkruar se njeriu nuk do të rrojë vetëm me bukë, por me çdo fjalë që do të dalë nga goja e Perëndis. Karakteristika e parë bazë pra e njeriu të vakës është se nuk studion, dhe nëse nuk studion, je i vakët dhe do të pendohesh dhe do të kthehesh. Zoti po vjen. Qohu, ngrihu oj fjeturi, oj përgjumëri. Por nuk është vetëm kjo. Dhe petka të bardha të vjeshesh që të mos duket turpi i lakuriqësi sate. Pra në qoftë se nuk interesohesh për shëjtërimin tënd, për pastërtin tënde, dhe më thënë, në qoftë se nuk je i qliruar nga mëkatet, dhe i qliruar nga mëkatet është vetëm ai ku gjaku i Jezu Krishtit ka forcë dhe e pastron nga çdo mëkat. Dhe si gjaku i Jezu Krishtit ka forcë? Në qoftë se ke bashkësi me Perëndin, së pari, në qoftë se don Perëndin me gjithë zemër, me gjithë shpirt dhe me gjithë forcë dhe me gjithë mendje, dhe në qoftë se ke edhe bashkësi me të gjithë vëllezërit dhe motrat e tu, me të gjithë, duke mos përjashtuar askënd, por bashkësi në dashuri,
atëherë dhe vetëm atëherë gjaku i Jezu Krishtit të pastron nga çdo mëkat. Atëherë dhe vetëm atëherë nuk je i vakët. Ndryshe je i vakët. Në qoftë se pra shof, sot që dëgjoj fjalën e Perëndis, shof se zemra ime ka problem me një vëlla dhe nuk ka bashkësi dashurie me të, me ndërlidhjen e përsosmërisë që është dashuria, atëherë jam i vakët. Dhe është gati Perëndia të më vjell nga të përbrendshmet e tij. Nuk është për të parallur këtu. Nuk është për të bërë shaka. Me frikë dhe me drithma të veprojmë për shpëtimin ton, në mënyrë që të ketë shumë frytë shpëtimi jon dhe fryti jon të mbetet për lavdinë e Perëndisat. Dhe që të përmbush zemrën tënde me dashurinë ndaj Perëndis dhe të mbushet zemra jote me dashuri ndaj atij që nuk e simpatizon edhe shumë, ku është mund të jetë edhe armikujt, ku të urren, ku flet edhe keq për ty, ku të bën edhe keq. Një është mënyra. Të përmbushesh me frymën e shenjtë në mënyrë që të vijë dashuria e Perëndis atë mbi zemrën tënde nëpërmjet frymës të shenjtë, që të mundesh të duash jo me dashurinë tënde ku nuk ke. As me dashurin mishore, as me dashurin erotike, por vetën me dashurin e Perëndis atë që vjen mbi zemrën tonë në përmjet frymës të shenjtë. Atëherë je çliruar nga mëkati, atëherë e ke mundësin të bësh shërptor ose shërptore e Perëndis. Atëherë ke mundësin që frytit të jetë në shejtërim. Ndryshe, frytit do të jetë i pisët, i pa pastër, i pa vlerë. Dhe nuk mjafton vetën me kaq, por lyej, vajosim falni syt me kolir që të mundesh të shohesh. Pra, të jetë e zbuluar, të zbuluara misteret e mbretërisë së Perëndis dhe hiri shumë llojshëm i Perëndis. Dhe si bëhet kjo? Vetëm në qoftë se i shërben Krishtit. Dhe si i shërbej Krishtit? Perëndia është dhe bëhet shpërblyes tek ato që e kërkojnë atë. Ti afrohesh dhe ti thuash: Zot, çfarë më don të bëj? Dhe jo të marrësh vendime që të bësh ti, dhe veprat e tua të bëjnë edhe të tjerët që të veprojnë sikur don ti dhe të shkatërrohen edhe të tjerët. Por çfarë don o Zot të bëj? Çfarë mundem të bëj? Ose më saktë, bëje ti o Zot, nuk mundem të bëj asgjë, sepse Krishti thotë se pa mua nuk mund të bëni asgjë. Dhe e dyta, ti u shërbesh vëllezërve dhe motrave tu, jo vetëm që ti duash, ku është shumë e rëndësishme dhe domosdoshme dhe mundësisht ta duash sikur se Krishti na ka dashur me durim, vdiq dhe u flijuar për ty. Për këtë arsye kjo bëhet vetëm me forcën e frymës të shenjtë, jo vetëm që ti duash, por edhe tu shërbesh, të jesh shërbëtor i tyre. Vishuni me përëlsin duke ju në nështruar njeri tjetrit. Nuk ju shërben vëllezërve të tu, i vaket, i e gati për të vjellur Perëndia nga të përbrendshmet e ti. Nuk e managjon mirë bekimin e Perëndis dhe hirin e Perëndis që të vendosin në kish, o angel i kishës e Laodices, a vëlla që sot e dëgjon fjallën e Perëndis, vëlla dhe motër. Dhe zbulon fjalla Perëndis duke thënë: Unë të gjitha ta që i duaj, qortoj dhe i ndëshkoj me fjallën time. Dhe mundësisht bit të cilët i pranoj edhe i fishkulloj. Për para se të vini pra fishkullimi, sot që është kontroli i Perëndis që na bëhet, të vim të gjithë në vete, të largojmë mbi ne të gjitha karakteristikat e vaktësis, të mos studiojmë fjalën e Perëndis, të mos aktivizojmë gjakun e Krishtit në mënyrë që të na pastrojnë nga çdo mëkat, dhe të mos shërbejmë as Krishtin dhe as vëllajnë ton. Unë pra të gjithë sa i dua i qortoj, dhe sot na qorton, dhe së pari behu i zellshëm në gjërat frymërore dhe pendohu, je i vaket, nuk e zell për Perëndin, nuk bën asgjë, ma asgjë nuk bën. Jorgo, them për vetën time, çfarë bën? Pendohu, të pendohemi vëllezër dhe motra, të kërkojmë nga Perëndia të na japë forcë, të jemi bërës të fjalës të Perëndis,
Por që të bëjm beres I fjalës të Perëndis, është e nevojshme që të nënshtrohem dhe të këmbgulej në ligjin e përkryer që është fjala e Perëndis. Jo të flej dhe të merrem me gjërat e tjera vetëm, me fashe theme, me akuzime, me dënime duke dënuar të tjerët. Për çfarë të bëj? Të këmbgulej dhe të qëndroj në ligjin e përsosur që është fjala e Perëndis, në mënyrë që Perëndia të më bëjë beres të fjalës dhe jo dëgjues dhe harraç. Dhe e përmbush duke thënë ja sot qëndroj tek porta tek dera tek zemra e njeriu është kjo është fjalë personale për të gjithë ne tek dera dhe trokas fjala e Perëndis sot është një ftesë që të mohojmë çdo gjë që na drejton drejt vaktësisë dhe të zgjedhim çdo gjë që na drejton për në mbretërinë e qiejve. Armët e drejtësisë. Do të jetë të mërshme të dashur vëllezër dhe motra, të jemi sot këtu të dëgjojmë fjalën e Perëndis dhe kur të dëgjohet urdhri i Perëndis, zëri i kryengjëllit dhe boria e Perëndis, të mbetemi këtu. Do të jetë të mërshme, Zot na mëshiro. Sepse ne e dim, kurse ato jashtë nuk e din, ne e dim. Por do të jetë gjithashtu e tmerrshme që të vijë dhe të shfaqet lavdia e Perëndis dhe të shohim Zotin të veprojë në këto ditët e fundit dhe ne të shohim dhe të mos I përjetojmë. Tani tema nuk është të shohim dhe të dëgjojmë, tani problemi është t'i përjetojmë. T'i përjetojmë, vëllezër dhe motra, lavdinë e Perëndis. Të shijojmë lavdinë e Perëndis, jo nga larg, por afër, brenda nesh, në ne. Ja, unë qëndroj të dera, dera është zemra e, dhe trokas, nëse dikush nga ju e dëgjon zërin tim dhe e hap zemrën e ti, portën e zemrës të ti, atëherë dhe vetëm atëherë në qofë se ai do të hap, në qofë se ai do të thot amen fjales tënde o Zot, se I pavler jam dhe e hap portën e zemrës të ti me përullje, atëherë unë thot Zotit do të hyjë tek ai, do të ha darkë me te... Dhe ai do të hajë me mua dhe do të jetë fitimtar dhe kush fiton çfar fiton fiton mbi zemrën tënde çfar fiton fiton mbi zakonet e tua mbi vonesat e tua fiton mbi përgjumjen tënde në qoftë se do të fitosh mbi të gjitha këto atëherë Zoti thot do të t'jap që të ullet mbi fronin tim, si kurse unë fitova dhe ulla me atin tim mbi fronin e ti. Dhe e përmbush, duke thënë, kusht ka vesh të dëgjoj, le të dëgjoj që farë thot fryma kishës që na vendosi Krishtin e te. Tani flasim për një tjetër kish, në të njëtën periudhë, në ditët e fundit, një kish e vogël, pa forcë, do të guxoja të thoja e parëndësishme për sytë e njerëzve të pakten. Një kish nga ana tjetër e lavdishme me pushtet dhe me forcë kisha e Laodices dhe bariu I saj, angjëlli I kishës, kurse nga ana tjetër një kish e vogël, kisha Filadelfis, e pavlerë. Nuk ka shijuar lavdinë e Perëndis, bekimet e Perëndis, por kjo është kisha që e viziton Zoti dhe I thot, I njof veprat e tua, të njof shumë mirë dhe të dashur vëllezër dhe motra, ta dini se të gjithëve na njef një nga një shumë mirë. Ne nuk dim dhe nuk njofim askënd, paka shumë edhe vetën ton nuk e njofim mirë, por Zoti na njef shumë mirë. I njof veprat e tua. Unë vendosa për para tejet një derë të hapur, që askërkush nuk mund të mbyllë, sepse unë jam ai që hapi, që mbylli me falni dhe askërkush nuk mund të hapë. Unë jam ai që mbylli dhe askërkush nuk mund të hapë. Unë pra vendosa për para tejet, o angjël I kishës së Filadelfis, I dashur vëlla dhe motër, vendosa për para tejet por të hapur, jo si pas hirit, leqep si pas hirit sigurisht, por si shpërblim.
sepse më kërkon me mënyrën e duhur, me mënyrën e sakt. Sepse edhe pse ke pak forcë dhe nuk mundesh dhe këtë gjë e din për veten tënde se ke pak forcë, pavarësisht nga të gjitha këto, ti e ruajte fjalën time dhe nuk e mohove emrin tim. Ke këto dy karakteristika të përsosura. Këto studio, në këto qëndro, pra e ruajte fjalën time. Këto studio, në këto qëndro, dhe përparimi do të jetë i dukshëm të këtë gjithë njerëzit, pavarësisht nga forca jote e vogël, nga varfëria jote që ke, nga vetmia në të cilën ndodhesh, nga dobësia që ke, nga nëse mundjen që ke. Por pavarësisht nga të gjitha këto që bëhen në ty, ti studion dhe qëndron në fjalën e Perëndis. Dhe kur të vi momenti, e ke mundësin dhe pushtetin që të mos e mohosh emrin e Zotit. Për këtë arsye, edhe unë do t'i ndryshoj gjërat. Sepse je i ngrohtë, je i zellshëm në gjërat frymërore, je shërbëtor im, je shërbëtore imja. Sepse studion fjalën time dhe qëndron në fjalën time. Sepse ke pushtet, ke forcë. Në dobësin tënde ke forcën e besimit dhe forcën e frymës të shenjt. Në dobësin tënde të plot, sepse përmbushesh me frymën e shenjt. Sepse nuk je kalimtar në gjërat e Perëndis. Je në qendër të hirit, të mëshirës dhe të forcës së Perëndis. Në qendër je. Në shtëpinë tënde, në dhomën tënde, në zyrën tënde studion, në rrugë që ecën. Lutesh, përmbushesh me frymën e shenjt, pra je në qendër të forcës dhe të lavdisë të Perëndis. Për këtë arsye, ty kam për të përdorur për shpëtimin e njerëzve. Ty. Angelin e Laodices do ta vjellin nga të përbrendshmet e mia nëse nuk arrin të pendohet. Pavarësisht që e kontrolloj, që thira e ftova, nëse nuk dëgjon në vend, pa u vonuar, pa hezituar, pa dyshime, dhe me bindje të plot në të gjitha në fjalën e Perëndis, duke thënë dua të eci plotësisht në vullnetin e Perëndis, jo si pamendur, por si ditur, sepse ditët janë të mbrapshta. E kuptove? Jo e kuptuam, të pyesim. Për të pyesim vetën tonë të gjithë, e kuptova, unë ty kam për të të përdorur, o angel i kishës e Filadelfis, sepse pavarësisht se ke forcë të vogël, por nga që studion dhe qëndron në fjalën e Perëndis, e ruan vetën tënde që të rrishi për ulur, që të ruash doktrinën të mos shmangesh nga e vërteta. Për këtë arsye edhe unë kam për të të shpëtuar ty dhe kam për të të rrëmbyer, kjo është siguria jonë, kam për të të rrëmbyer. Dhe jo vetëm ty, me rëmbimin e kishëse, dhe jo vetëm ty, por të gjithë ato që unë kam për t'i vënë pranë tejet për të dëgjuar fjalet e besimit, fjalet e drejtësis të fjales të Perëndis. Dhe nga sinagoga satanit që thënë se janë të krishterë, por nuk janë, gënjenë, përse sepse bënë që të duanë. Qëfar t'ju pëlqej, qëfar të mendojnë? Thojnë se janë kish, për nuk janë. Skan të bëjnë as pak me kishën e para apostolike. Skan të bëjnë as pak me shtëpinë e Perëndis të gjallë që është shtylla dhe mbajtësja të vërtetës. Skan të bëjnë as pak me të vërtetën e ungjillit, me dashurinë e Perëndis atë. Bëjnë qëfar të duan dhe qëfar t'ju pëlqej dhe qëfar të mendojnë dhe mendojnë edhe thojnë dhe këmgullin dhe thojnë se jemi të krishterë dhe jemi bi dhe bia të Perëndis. Por nga ato unë, thot Zoti, që e quajnë vetën e tyre se janë judejnë të krishterë pra, por nuk janë dhe gënjenë, unë do t'i bëjnë ato, e të mërshme nuk është kjo tani, qëfar ndryshimit që do t'bëjnë Perëndia
në fjalet e tua, në dobësinë tënde, nga që ruan fjalën e Perëndis dhe nuk e mohon emrin e Krishtit. Unë thot do t'i bëj të gjithë ato që të vinë dhe të bijen përmbys përpara këmbëve të tua dhe të njohin dhe ta kenë të njohur mirë se unë ty të kam dashur. Dhe tani ki kujdes. O shërptor i Perëndis, o shërptor të Perëndis, ku tek ty dërgohet fjala profetike për para 2800 vjetësh edhe sot. Nuk mjafton që të ruash vetën fjalën time, nuk mjafton vetën të rrafesh emrin tim, por duhet edhe të ruash fjalën e durimit tënd. Sikurse unë bëj durim, sikurse unë zbuloj se nuk është vones se nuk erdhi Zoti akoma të rëmbej kishën e ti, por është durim, pres, bëj durim, sepse dua që të gjithë, edhe ju, por edhe të tjerët të vinë në pendezë dhe të shpëtohen. Bëj durim që nuk erdhi akoma të rëmbej kishën time për ju, për gjithë se cilin nga ne, apo për të gjithë të tjerët. Për këtë arsye, ki kujdes të ruash fjalën e durimit tim. Bëj durim edhe ti. Mos e vend me njerëzit. Lëre njeriu vetën tënde, shif vetën tënde të ruash. Lëri të tjerët. Për të tjerët do të lutesh që t'ju shërbesh dhe t'i duash. Nuk do të ndreqesh ti as kërkend, nuk mundesh. Nuk do të drejtosh as kërkend, nuk mundesh. Por e din se Krishti mundet. Për këtë arsye, bëj durim. Fal. Dashuria të gjitha i duron, të gjitha i shpreson, të gjitha i pret me durim. Dashuria nuk ka kufinj. Në qoftë se është dashuria e Perëndis, atë që jepet në zemrën tënde nëpërmjet frymës të shenjtë. Vetëm në qoftë se është dashuria jote ku për pak dhe do të avulloj. Perëndia të na ruaj nga dashuria njerëzore dhe Perëndia të na ruaj nga dituria toksore, shtazore dhe djallëzore, kur të vinë të hynë në zemrën tonë e herezi dhe smirë. Është çdo vepër e keqe, herezia dhe smira. Ruaje pra fjalën e durimit tim dhe unë kam për të premtuar se do të të ruaj atë ditë në rrëmbimin e kishës nga ora e sprovës. Pra, rëmbimi i kishës do të jetë një orë provet. Ja dhe gjeni çfarë thotë, nga ora e sprovës që do të vinë mbi të gjithë botën për të provuar ata që banojnë mbi dhe. Kur të dëgjohet urdhëri i Perëndis, zëri i kryeangjëllit, do të jesh gati. Do të jesh gati? Përgatituni, thërret fjala e Perëndis, të takoni Zotin Perëndin tuaj. Dhe që të kuptojmë nëse atëherë do të jemi gati, do të shohim nëse tani jam gati apo jo. Mos vall tani jam i vakët. Mos vall kam karakteristikat e vaktësisë dhe nuk pendohem gjithashtu. Nëse dhe kuptova dhe na shpjegoj dhe më shpjegoj fjala e Perëndis. Unë kam për të ruajtur nga që bën durim për tjetrit, edhe unë kam për të bërë durim për ty. Kjo është pra të dashur vëllezër dhe motra që më tha Perëndia. Dhe më bëri copash, sepse nga njëherë e gërsohem, mërzitem, nga njëherë humbi dhe shpresën, nga njerëzit, nga vëllezër, nga miq, nga shok, dhe vjen Zoti dhe më thot, nëse bën durim dhe pret ti me te, unë kam për të bërë durim dhe kam për të pritur dhe ty. Dhe u trëndit shpirti im dhe them, Zot më ndihmo, më jep fjalën e durimit tënd, më bëj që të mundem të bëj durim me të gjithë në mënyrë që të shijoj durimin tënd në jetën time gjithmonë. Ja, unë po vin shpejt. Kjo është vërteta. Për këtë arsye të mbajmë mirë fjalën e durimit të Zotit, të bëjmë durim, vëllezër dhe motra, të falim, vëllezër dhe motra,
Kur të mëkatojmë, pendohemi, rrëfejmë mëkatin tonë dhe pastaj falen mëkatet tona. Por kur të falim të tjerët, çlirohemi dhe mundet Perëndia të na bekojë. Të mësoj që të fali, o Zot Perëndi. Të mësoj, Zoti im, të bëj durim me të gjithë. Dhe mundësisht të shoh edhe tjetrin më të madh nga vetja ime. Dhe ai që më bën të vuaj ta shoh si më të madh nga mua. Përse? Sepse është fëmia i Perëndis tim. Është fëmia i mbretit të madh, i pronarit tim. Për këtë arsye të këmbgulej, të bëj durim dhe ta dua dhe ta shoh më të madh nga vetja ime dhe mundësisht dhe të lutem për të nga që e dua. Nuk mund të ndreqi as kërkend dhe as kërkush nuk mundet të më ndreq mua. Vetëm Krishti mundet, vëllezër dhe motra. Dhe vetëm Krishti mundet të më ndreq mua, të ndreq ty dhe të gjithëve ne. Mbaje pra atë që ke, që të mos marr kush tjetër kurorën tënde. Çfarë ke? Kam forcë të vogël. Forcë të pakët, mbaj atë që ke. Mos e humb shpresën. Përse unë nuk kam dy makina? Përse unë nuk kam shtëpi të madhe? Përse unë nuk kam dhuntit? Kështu më thoshte gruaja. As gjës me ka dhënë Zoti, as profeci, as dhuntit, as endra, as vegime, as gjë. Aleluja. Dhe i them, Zoti i thot, ke fjallën time, ku është më rëndësishme, vëllezër dhe motra. E ke fjallën e Perëndis. E studion, qëndron në fjallën e Perëndis. Aleluja. Mbaj atë që ke, çfarëdo që të kesh, ke forcë të vogël, ke pushtet të rrëfesh dhe të mos mohosh emrin e Krishtit. Shëtërim, pastërtin. Mbaj atë që ke. Ke shërbes, të shërbesh diçka. Pa shërbyr, nuk do të shkosh në qiell. Nuk shkon pa shërbyr në qiell. Kujt i shërben? Nëse i shërben birit tim vetëm, shpëtova, e? Nëse i shërbej kukles tim e gruas tim e ku bje fjala, shpëtova, e? Jo, kujt i shërben? Jezu Krishtit dhe këtij të kryqëzuar. A ti dua ti shërbej? Nëse i shërbej Jezu Krishtit dhe këtij të kryqëzuar, atëherë do t'ju shërbej të gjithëve të bijavet dhe bijeve të Perëndis, sepse janë me të vërtet bitë e Zotit tim, të pronarit tim. Për këtë arsye mbaj atë që ke, që të mos marr kush kolorën tënde. Dhe atëherë do të fitosh. Dhe nëse fiton, unë kam për të bërë shtyll në tempullin e Perëndis tim dhe nuk do të dalësh më për jashta. Sepse ekziston edhe dhrahmia e humbur, ekziston edhe delja e humbur, sepse ekziston edhe djali i madh tek historia e djalit plank prishës. Të gjitha ekzistojnë në kish, por nëse fiton, ka për të bërë shtyll Perëndia. Përse shtyll? Në mënyrë që të mbash edhe të tjerët. Në mënyrë që të ngushëllosh, të përforcosh, të ngushëllosh të pashpresët, të përforcosh të dobëdit dhe të ndihmosh ato që janë gati për të rënë dhe në mënyrë që t'i qosh. Kush fiton do t'a bëj shtyll në tempullin e Perëndis tim dhe nuk do të dalë më për jashta, por jo vetëm me kaq, por do t'a shkruaj mbi te do të shkruaj emrin e Perëndis tim. Dhe emrin e qytetit të Perëndis tim të Jeruzalemit të ri. Atëherë pra, Zot, me ke shkruajtur mua, le ta pyes veten gjithë secili nga ne. Është vallë emri Perëndis ton dhe emri i Jeruzalemit të ri në mua, do me thënë i përkasim Perëndis, ka pushtet Perëndia mbi ne, i përkasim Jeruzalemit të ri. Pra, është për ne shtëpia jonë, i përkasim kësaj shtëpijet, e cila zbret nga qieli, nga Perëndia im dhe emrin tim të ri. Tre gjera, emrin e Perëndis tim, emrin e Jeruzalemit të ri dhe emrin tim, ku do të thot, i mvarur plotësisht nga Ati, nga kisha e Perëndis është nusja dhe emrin e Krishtit dhe zotërimin e plot në mua nga Ati Perëndia, nga kisha e Krishtit. Përse? Sepse është shërptor i Perëndis, është shërptor i kishës, por edhe nga Zoti im Jezu Krisht,
i cili është mësuesi dhe drejtuesi. Jam i till. Kush mundet të thot? Kush mundet të ta zbuloj? Vetëm fjala e Perëndis. Ose je i vakët. Ose jam i vakët. Ose e shfajsoj vetën time, ose e shfajson vetën tënde. Apo vajti mirë dhe dhanë bereqet të madhë tokat e tua. Zotit të naruaj, e dini se përse, sepse sikur se mbret i kirë, 2 vjet kishte përpara ti që të bëj vullnetin e Perëndis, e mori dhe qojnë e qiell Perëndia. Ne nuk e dim nëse i kemi 2 vjet përpara, mbase kemi më pak. Ja mendo pak. Nëse Zoti do të vënohej pak, nëse do të ishe pak i vakët, nëse do të thoshte se nesër do të lexoj profecinë e Isaias, të thoshte kiri, nëse hezitonte, do t'i kishte humbur të gjitha. Por tani ka fituar të gjitha, kiri. Perëndia të na jap zbules, të na jap forcë, që të ecim plotësisht, ma plotësisht në vullnetin e ti. Jo si të pa menqër, por si të menqër, sepse ditët janë të liga, dhe Zoti po vjen shpejt. Amen.